Zonja Maçi, ju përshëndesim, faleminderit që jeni me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, kërkoj ngjesh për momentin, por siç thash më përpara dhe kolegëve juaj, unë jam në tur në këtë moment dhe jam me kolegen time sepse ishim në përgatitje për të shkuar. Po, e kuptam, janë orare pune për ju. Ju jeni mjekë e familjes dhe keni kontaktin e parë me personat e infektuar me COVID-19. Çfarë protokolli ndiqet në Itali për rastet për njerëzit pra të cilët infektohen dhe që kanë simptoma të lehta dhe e kalojnë fillimisht në shtëpi sëmundjen? Atëherë, ne në këtë moment që në fillim të pandemisë që nga marsi, qeveria italiane ka dhe në dispozicion në projekt, ku në përmjet mjekve të familjes të formohen disa qëndra dhe unitetet speciale për pacientet COVID, dhe shumica e këtyne mjekve janë, si shtashme për para, mjek të familjes dhe që marrin në survejim dhe në pacientat me infekcionin e COVID-it. Që nga marsi, protokollet të them të drejtën ka ndryshuar, se në bazë edhe të informacioneve mjek që ne arrinim në përmjet sëmundjes dhe të agravimit të situatave të pacienteve, kemi kuptuar mekanimin e muajve edhe funksionimin dhe cila është patologjia e sëmundjes. Kjo dhe të thotë që edhe protokollet ka ndryshuar edhe nga ana e ilaçeve dhe të mjekimeve që janë ndërmarrë. Në këtë moment, të them të drejtën, nuk ka një protokoll unanim në të gjithë Italinë, se cili nuk e di nëse jeni në dieni, po në Itali, shëndetësia është e lokalizuar. Këtë do të thotë që nuk është qeveria qendrore ajo që vendosë përsa i përket vendimeve mjekësore dhe shëndetësore, por janë qarqet. Dhe në qarkun e Turinës është bërë në dispozicion një grup specialistësh me mjek infektivolog dhe me drejtus të spitaleve, gjithashtu edhe me personel administrativ që janë në dispozicion në këtë moment dhe në bashkëpunim edhe me unitetet tona si mjek të familjes dhe që quhen USCA, që do të thot uniteti special i vazhdimësis të mjekimit, dhe jemi vazhdimisht në arzhonim, të them të drejtën, përsa i përket protokollit. Deri në këtë moment, ajo... Çfarë u rekomandoni, çfarë u këshilloni pacientëve tuaj? Si pas protokolleve, pacientit janë të ndarë në disa grupe, pra në bazë dhe të gravitetit të simptomeve që pacientit... Klasin për adhajtë të cilët shfaqin simptomat të lehta, në momentin e parë që shfaqet një person infektuar. Cili është protokolli, ajo që një përdorni? Okej, në që se janë persona dhe pacient që kanë simptomat të lehta, në përgjithësi shumica mjekve dhe në 30 dhe apo 4 dit nuk fillojnë një terapi simptomatike. Maksimumi mund të përdoret vetëm paracetamoli. Në qoftë temperaturat nuk ulen në minimumi një javë dhe temperaturat vazhdojnë të jenë të larta, si që është edhe karakteristika e sëmundjes, ndryshe nga vala parë, ku temperaturat që arrinë edhe në 14 gradë 39, 40 dhe nuk përgjigjen në antibiotik, antibiotiku me gjithë të duhet të fillohet. Kur fillohet antibiotiku, në cilën fazë? Në fazën, kjo varet sigurisht edhe nga situata personale dhe klinike e se cili paciente, sepse në qose një pacient ka disa patologjit e tjera dhe është një person që ka probleme respiratore, është një person fragil dhe ka pasur edhe pneumoni në vitet e kaluare, sigurisht edhe mjekimi që duhet të bëhet është shumë i personalizuar. Pra në qose do të flasim në vijat të përgjishme, përgjithsisht antibiotiku jepet pas ditës së 5 apo në javën e parë në qoftë temperaturat nuk ulen edhe pse jepet në varësi se si manifestohet në organizmin e personit sëmundja. Në bazë të vlerësimit klinik të mjekut. E kuptoj. Ndërkaq, për sa i përket ilaçeve, medikamenteve që merren në kushte shtëpie, në Itali rimbursohen nga shteti dhe mund ta thoni prapërsisht sa shkon kostoja e tyre? Po, absolutisht. Sistemi shëndetësor në Itali rimbursohen gjitha. Absolutisht, absolutisht. Vetëm në qovë se pacienti dëshiron që antibiotikon të marrë cilësor apo të markës, aty mund të paguaj vetëm diferencen e qmimit. Por, absolutisht, recetat japim ne dhe janë të rimbursuar nga sistemi shëndetësor. Asë dhe një loj shpenzimi dhe tani ato që kurohen nga ne dhe nga sistemi shëndetësor është gjë falas.
A kuptoj. Ndërkaj që zonja Maçi, sikur se ndoqim dhe nga materiali, situata është agravuar gjithnjë e më shumë dhe për momentin sistemi shëndetësor në Itali po vuan mungesën e mjekëve, të paktën duke referuar gjithmonë kronikës për artë se duen edhe 2000 mjekë. Si po perceptohet situata aty? A është në kolaps sistemi shëndetësor në Itali? Si po përballohet pandemia? Në të drejtën nuk kam dieni për sa i përket numrave vetë numrit të mjekëve që janë në mungesë në këtë moment në shtetin italian, por sigurisht në krahasim me valën e parë situata edhe në të cilën ndodhemi dhe jemi duke punuar nuk është e njëjta. Sinqerisht, por vetë faktin edhe sepse në fillim ishte një lloj adrenaline dhe një lloj mund të quaj nërthoj zambjetese e gjithu mjeku që ishi në dispozicion të kësaj valet tsunami që na erdi në mënyrë të papritur, sidomos edhe me shifrat marramense dhe shumë të frikshme që patëm në valen e parë. Përsoj për këtë valet të dytë, personeli mjekësor sinqerisht është edhe pak i lodhur, është edhe pak i lodhur edhe për faktin që kanë ndodhur edhe shumë mos organizime nga ana logjistike dhe nga ana edhe vendimeve administrative apo të qeverive më të larta ku edhe situata në të cilën mund të jemi në momentin që punojmë nuk është ajo me thjeshta, sidomos nga ana burokratike ku ka shumë koklavitje dhe shumë vonesa ndoshta edhe në tamponimin, në testimin apo në përgjigjet për pacientët. Kjo do të thotë që edhe mjekimi ndoshta nga një herë edhe mund të posticipohet, pra mund të vonohet. Ka mungesë të stafit pikërisht në spitalin ku ju punoni? Urdhra, nuk i dëgjova. Mungesë të stafit, duhen më shumë mjek edhe në spitalin ku ju punoni, që është sistemi parësor, si kurse i quajmë dhe ne në Shqipëri, mjek të familjes? Janë, po kjo është një fenomen të mjekve që mungonin më përpara. Nuk është lidhur vetëm me pandemi në këtë moment. Është një sistem që sigurisht qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Arsimit duhet të mendonte që më përpara për sa i përket numrit të specializantëve që mund të mungojnë, sepse mungojnë më tepër specialistat, jo ato që arrin të diplomohen në mjekësi. Shumica personave dhe të personelit mjekësor nuk është vetëm në anën e mjekut, por edhe të infermierve. Sinqerisht, në shërbimin ton, jemi në vazhd edhe të personave që është nevoja të punësohen, sepse sigurisht edhe ngarkesa e punës rritet, numrat e personave që i marrim në survejim dhe në vizita dhe në shërbimin ton rritet. Kështu që paralelisht janë edhe në dispozicion edhe listat e personave të mjekve që thirren. Kjo është e vërtetë. Doktor Shmaçi, ju po. Përsa i përket numrit të personave që mungojnë, nuk jam në dieni të numrave të sakt. E qartë, ju falenderojmë shumë për intervistën, për kohën që na kushtuat, megjithëse ishte një orar pune për ju. Faleminderit. Po, ju falenderoj dhe më vjen keq se ndolli në një moment ku ishte absolutisht e pa përgatitur, kështu që kërkoj ndjesë edhe nëse ka edhe ndonjë defekt edhe në ishte në rregull intervista. Ju falenderoj. Faleminderit.